Mi bërëma shikus ndëruar për njërët e për lajmëruara, kemi edhe kronika tjera për lajmet, me lajme në vend dhe në bot. Kryeministri Ramush Haradina i bëri thirrje për unitet politik dhe sërish kundërshtoi kategorikisht cenimin e kufive të Kosovës, pasi siç porositi sot në një tubim përkujtimor në Kabash të Prizrenit, shqiptarët nuk kanë më tokë për t'i dhënë askujt. Në përkujtimin e 20 vjetorit të rënjes së dëshmorëve Halima Metaj, Recep Kukaj dhe Murat Kabashi, kryeministri Ramush Haradinaj foli për ruajtjen e kufive të Kosovës, duke thënë se brezi i UÇK-s e ka ndryshuar historinë e shqiptarëve, gjë që garanton kufijtë e shtetit të Kosovës. Jemi në kohën kur ne duhet kujdesim për shtëpinë tonë, pra për tokën tonë, për vendin tonë, për atë veun tonë, sepse nëse ka popull në Ballkan që ka dhonë për të tjerët jemi ne. Pra ka ardhë koha edhe jemi në kohën ku duhet kujdeshemi për tokën tonë, për ato që kam bete jona, për ato që është e shqiptarëve. Nuk ka ma këthim prapa dhe nuk ka ma vazhdim të praktikave me marë prej shqiptarëve. Brezhi i funit, brezhi u që kësh e ka ndëshu e këte. Dhe ju bojmë thirit gjithë që të nëndihmojnë pra, që ta rrihet paqja në Ballkan, për kur më jo, duke kërku për shqiptarve për paqja në Ballkan. Kryesuesi i kuvendit komunal të Prizrenit, Artan Abrashi, foli për rëndësinë e luftës për liri me thekste veçantë për betejën e Kabashit. Ne sot përveç se jemi krenar me këta, gjithashtu jemi të vetëdijshëm edhe për obligimin që na rrjedh, pikrisht nga gjaku që e dhanë këta dëshmorë të kombit këtu në Kabash dhe Korish. Institucionet tona duhet të vazhdojnë punën që e lanë këta. Ne duhet të vazhdojmë shtetëformimin tonë. Ish luftëtari i UÇK-s Lulzim Kabashi tha se 20 vjetë më parë u zhvillua njëra ndër betejat më të mëdha në Kabash. Sot e 20 vite më parë ishte më të ftohtë. Por borën e trojeve tona e shkrim me trupa tonë edhe me gjakëm tonë. Sot 20 vite më parë në altarin e lirisë rënë dëshmor Halima Metaj, heroi Kosovës, Recep Kukaj, heroi Kosovës dhe Murat Kabashi. Kryeministri Ramush Haradinaj nderoi me medaljen Gjergj Kastrioti Skënderbeu batalionin e Kabashit. Pas tragjedisë së djeshme në Duhël të Suharekës, ku humbën jetën tre të rinj, kjo qytet u trondit sot nga dy vrasje. Në Studençan vllau e tij dhe plagosi një femër, ndërsa një punëtor kazinoje nga mushti ishte u vrar nga një zyrtar policor në Suharek. Të dielën ka ndodhur dy vrasje të cilat kanë tronditur jo vetëm komunën e Suharekës. Në Studençan vëllau ka vrar vëllan, ndërsa në rrugën Reshtani në këtë qytet është vrar një punëtor i një kazinoje. Një gjë të tillë ka konfirmuar krye prokurori i prokurorisë themelore të Prizrenit Admir Shala. Brenda ditës në komunën e Suharekës i kemi dy vrasje. Një vrasje ka ndodhur në qytetin e Suharekës, ku një punëtor i një kazinoje është gjetur pa shenja jete dhe në bazë të provave fillestare është konstatuar se është vrarë nga armë e zjarrit. Ndërsa rasti i dytë është në fshatin Studençan të komunës së Suarekës, ku dyshohet se ka ndodhur një konflikt familjar ku vllau e ka vrarë vllaun. Krye prokurori Shala thotë se sipas dyshimeve të para të zyrtarëve të këtij institucioni, të cilët po merren me rastin, motivet e vrasjes në Studençan kanë të bëjnë me çështje të pasgjithura pronësore ndërmjet vëllezërve, ndërsa për rastin e vrasjes së punëtorit në kazino ende nuk dihen motivet. Në rastin e parë dhe në rastin e dytë, prokurori i rastit i kujdestar ka dalë në vendin e ngjarjes dhe i ka siguruar gjitha provat materiale në vendin e ngjarjes. Jemi në fazën e hetimit, momentin që konkludojmë apo konstatojmë diçka të tillë, do t'ju njoftojmë edhe ju. Ai bëri të ditur se autori i dyshuar për vrasjen e vëllaut tashmë është arrestuar, ndërsa për rastin e dytë ende nuk ka asnjë të dyshuar. Për momentin nuk kemi të ndaluar për rastin e parë, ndërsa për rastin e dytë është arrestuar i dyshuari. Në anën tjetër, lidhur me këtë ngjarje, ne kemi tentuar të marrim më shumë informacione edhe nga policia, mirë po kontakti me zyrtarët e saj ka qenë i pamundur. Ndryshe, sipas burimeve brenda organeve të hetuesisë, rreth orës 11:40 minuta në fshatin Studençan të Suarekës, pas një zënke mes dy vëllezërve, vëllau i madh me inicialet BG 72 vjeç ka vrarë vëllain 64 vjeçar IG. Në këtë ngjarje lëndime të rënda trupore ka marrë edhe një grua. Ndërsa për rastin e dytë, bëhet e ditur se i vrari në kazino është një person i moshës 35 vjeçare nga mushtishti.
Për vrasjet e sotme në komunën e Suarekës, folën në zyrtar të policisë Kosovës në një konferencë për gazetarë në Prishtinë. Vrasja në një kazino në Suharek është kryer nga një zyrtar i policisë së Kosovës, por nuk dihet ende motivi i saj. Drejtori i policisë rajonale të Prizrenit, Nezhmi Krasniqi, në një konferencë për gazetar, bëri të ditur se me urdhër të prokurorit të rështeri policisë është arrestuar për 48 orë. Rasti i parë dikon 9:47 minuta, stacioni policor në Suharek është informuar se në rrugën Skënderbeu në fshatin Nëshan ndodhë një përsor i shtrirë në një lokal kazino, e cila për në 24 orë, në vendin e gjarës, o është kuptu edhe nga mjeket e emergjensës se bëhet fjalë për një person i cili është vrarë me armë zjarrit dhe është pa shenja jete. Dhe në konsultim me prokurorin dhe me gjitha njësitë e hëtësisë, kemi arritë në vendin e gjarës të i mbledhëm me një herë disa prova materiale, dhe kemi arë në përfundim se personi i mundshëm i dyshim për momentin është një pjesëtar i policisë së Kosovës. Si pas dyshimeve të policisë, vrasja brenda familjes në fshatin studençan të Suharekës erdhi pas mos marveshjeve për çështje pronësore. Bëhet fjalë për vëllezër, pas një konfliktit që dyshimet e para mund të jenë për çështje pronësore, viktima ka qenë edhe i arrestuar edhe më herët për një vrasje tjetër ku ka mbajtur dikon 14 vite burg. Ndërsa zëdhënësi policisë së Kosovës Baki Kelani krahasoi numrin e vrasjeve për 3 mujorin e parë të vitit të kaluar me vitin 2019. Në janarin e vitit 2018 deri në mars të vitit 2018, pra të 3 muajt kanë qenë të evidentuara nga 3 raste. Pra në total nënkuptoj që në janar mars 2018 kanë qenë të evidentuara 9 raste të vrasjeve, ndërsa në janar të vitit 2019 ka qenë evidentuar 1 rast i vrasjes, në shkurt 2 raste dhe tani në mars janë 3 raste, që në total del të jenë të evidentuara në policinë e Kosovës 6 raste të vrasjeve. Pra janë 3 raste të evidentuara më pak krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Kjo është vrasja e tretë brenda kësaj jave në Kosovë. Të martën u vra një burr në marmull të Gjakovës, vrasje kjo që dyshohet se ndodhi për çështje pronësie. Kronika në vim trajton mangësit në gjyqësorin kosovar me fokus të posaçëm mungesën e politikës unike ndëshkimore për pasojtë të cilës, si shton njohësit e kësaj fushë, qytetarët kanë humbur besimin në drejtësi. Pa drejtësi nuk ka qetësi! Pa drejtësi nuk ka qetësi! Në rrugë na shkelin, në qysh na vrasin! Në rrugë na shkelin, në qysh na vrasin! Kove të fundit të shtuar numri i protestave të qytetarëve para organeve të drejtësisë në shemb paknaqësie për vendimet gjyqësore. Instituti i Kosovës për drejtësi si rezultati monitorimit të rasteve të korrupsionit dhe të veprave tjera penale si krimi organizuar, trafikimet apo veprat e ngjashme ka gjetur se në praktik nuk ekziston një politikë ndëshkimore unike në të gjitha gjykatat e Kosovës. Sipas zyrtarëve të këtij instituti, në shumicën e rasteve gjyqtarët gjatë shqiptimeve të dënimeve me burgim efektiv apo dënime tjera kryesisht i zbatojnë në praktik vetëm rrethanat lehtësuese dhe asnjëherë rënduese si rezultati kësaj përfundojnë me dënime pothuajse qesharake për vepra penale shumë serioze. Varësisht nga pozita, nga pushteti që personat të caktuar kanë, marrin dënime më të ulta ose marrin pothuajse ose edhe lirojnë nga përgjegjësia penale, pa bazë e në të rastit caktuara forca e ligjit nga qytetarëve të thjeshtë, qytetarëve që s'kanë ndikim, sigurisht që zbatohet pothuajse në plotni. Avokati me përvojë të gjatë në drejtësi Ram Gashi thotë se laramënia e vendimeve gjyqësore për çështje të njëjta penale është problematike vjetër e sistemit të drejtësisë në Kosovë. Sipas tij, mungesa e edukimit, vetëdija profesionale dhe ndikimet korruptive janë shkaktarët e këtij problemi. Kjo është një problematikë akute në sistemin e drejtësisë që 20 vite e këndej. Në sistemet demokratike dhe të avancueme ka një praktikë gjyqësore e cila e ndihmon gjyqësorin, edhe ato jo vetëm në çështje penale, po edhe në çështje tjera. Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi thotë se nëse qytetarët e humbin besimin në drejtësi, pasojat mund të jenë fatale. Pasojat e para pothuajse tani janë evidente.
për tërsa vite më parë, qytetarët e Kosovës, subjektet e dëmtuara, kishin ngritur numër shumë më të madh kallëzimeve penale për vepra penale të korrupsionit. Në vitin e fundit ky numër pothuajse është i përgjysmuar, që nënkupton se kur qytetarët e humbin besimin te njëtet, nuk i raportojnë më këto vepra penale të institucionit, po në raste të caktuara mund të shkojnë edhe në vetë gjyqësi, e të cilat të pastaj do të ishte në mënyrë pasoja më e rëndë për sistemin juridik, po dhe për vetë qytetarët e Kosovës. Si pas avokatit Ram Gashi, është koha e fundit që gjyqësori Kosovës të veproj seriosisht për të bërë të mundur krijimin e besimit të publikut për punën e vetë. Me vendimet e tishme, tila të larmanishme, kryohet pasiguri juridike, kryohet disponim jo i mirë ndaj vetë gjyqësorit dhe kryohen opinione të cilat pastaj japin pra bazë vetë këtyre vendimeve të ndryshme, japin bazë që njerëzit të dyshojnë për mënyra të ndryshme dhe ndikime të ndryshme nga jashta gjyqësori. Shumë e rëndë që qytetari të mendoj që ta merë drejtësin në duart e veta. Atëherë, lirisht mund të themi se sistemi gjyqësor ka dështuar. Departamenti Amerikan i Shtetit në raportin e fundit për Kosovën në vizoj se korupcioni endemik i qeveris, mungesa e pavarësisë së gjyqësorit, përfshirë dështimet e proceseve dhe zbatimin selektiv të vendimeve, janë probleme shqetësuese për Kosovën. Votimin në leximin të dytë i rregullorës së re të punës së kuvendit po shihet gati pamundur pasi për të kaluar duhen 2/3 e votave të Parlamentit të Kosovës, ndërkohë që nuk ka gjetur përkrahjen e të gjitha partive politike të përfaqësuara në kuvend. Projekt rregullorja e re e punës së kuvendit të Kosovës është në procedurat e fundit për të votuar në lexim të dytë, por nuk po gjen përkrahje në shumicës së partive parlamentare. Agnesa Haxhiu nga Instituti Demokratik i Kosovës, duke përmendur risitë e rregullorës, e sheh të domosdoshme përfshirjen e sankcionimit të deputetëve që nuk marrin pjesë në punimet e kuvendit, por kjo nuk është përkrahur nga deputetët e grupit punues për rregullorën e re. Disa prej dispozitave më treja që nuk kanë qenë më herët është për shembull konferenca e kryetarëve, që është një organ i ri brenda kuvendit, është marrë model nga Shqipëria, edhe i mirën pak kompetencat kryesisë, është përbëhet prej kryetarit të kuvendit edhe shefave të grupeve parlamentare. Risi tjetër që është brenda kësaj rregullorie është edhe kuorumi. Me qësë tash kjo legislatur është të përbalë vazhdimisht me problematike në kuorumit, në rregullorin e ri është para parë që prania fizike deputetëve të llogaritet për kuorum në votim, duke marrë parasysh numrin e madh të mungesave të deputetëve në praninë fizike të deputetëve, po ashtu edhe mungesë edhe mos pjesëmarrje në votim edhe kësaj pavarësisë për vendimarrjen, ne konsiderojmë që është shumë e rëndësishme që të sankcionohet, mirë që deputet edhe të jenë më të përgjegjshëm ndaj punës që e kanë. Kryetaria e Komisionit Parlamentar për Legjislacion nga radhët e vetëvendosjes Albulena Haxhiu konsideron se ndëshkimi mos pjesëmarrjes së deputetëve në punimet e seancës nuk është përkrahur nga vetë deputetët. Partia e saj nuk do t'i jap votën pro rregullorës nëse nuk përfshihen amendamentet e propozuara. Unë nuk konsideroj që janë bërë ndryshime, si me thënë, të mëdha në raport me rrethana që i kemi, për faktin se në qoftë se ka pasur një opozit që ka kërkuar fuqizim të Republikës Parlamentare për brenda kuvendit të Republikës Kosovës, në anën tjetër kjo është shpenguar nga koalicioni aktuale. Dhe ne si vetëvendosje po ashtu kemi propozuar shumë amendamente, shumë për tyre nuk janë përkrahur në grupet punuese dhe kjo është arsyeja që ne në qoftë se nuk përkrahen amendamentet që i kemi propozuar për seancë dhe që janë në draftin e rregullorës së kuvendit, nuk mund ta përkrahim një rregullore të tillë sepse s'po bëjmë asgjë ndryshe. Prandaj kemi diskutuar dhe nuk është pranuar që në qoftë se një deputet i kuvendit të Kosovës nuk ka qenë i pranishëm shumicën e kohës sa ka zgjatur seanca, të mos mund të përfitojnë nga shtesat apo mëditjet. Ndërsa zëvendës kryetari i Komisionit Parlamentar për Legjislacion nga radhët e PDK-s Hajdar Beqa i bën thirrje opozitës që të votoj pro rregullorës së re të kuvendit, pasi sipas tij e njëjta është më e avancuara në vitet e fundit. Edhe konferenca kryetarëve do të thotë është një organ i ri në këtë rast, po janë shumë qarta dhe sfigurën roli i secilit në këtë rast, do më thonë, si rregullore. Mund të japim se cilën zgjidhje ku kemi pas ku
ku kemi pas kontest me rregulloren aktuale që i kemi bën rregulloren. Edhe nuk e di çfarë është vendosja kundër. Këta më shumë kanë pas deklarime politike që nuk marrin pjesë në votim, por mendoj që ja vlen për krahat e rregullorit. Për të kaluar edhe në lexim të dytë rregulloria re e kuvendit, në votim duhet të marrin pjesë 2/3 e deputetëve të kuvendit të Kosovës. Për të ndërtutje, pasojnë disa lajme tjera të ditës. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli në një intervistë për gazetën austriake Der Standard ka folur për liberalizimin e vizave për Kosovën. Me shrast ka shprehur kritika në adresë të Bashkimit Evropian për qasjen ndaj Kosovës. Si pas ti, është e pa kuptim që të mos hiqen vizat kur të gjitha kushtet e kërkuara janë plotësuar. Ku është digniteti i BE-s, ku janë vlerat? Pyeti ai. BE duket se është në një krizë të madhe sepse në një vend në Evropë me 1.7 milion banorë që janë shumë pro-evropian, tani duhet të paguajnë për këtë krizë, tha Veseli për Der Standard. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj thot të mos ketë qenë në djeni se kunata e ti Vesa Haradinaj është punësuar në telekomin e Kosovës si zëvëndës drejtoreshe financave. Me gjitha të, ai nuk e mohon dikimin indirekt të punësimit të saj duke qenë se janë në qeverisje. Haradinaj tha se kuadrot të AAK-s nuk kanë mundur të punësohen tashe 12 vjetë. Kryeministri shprehu keqardhje që në Kosovë duhet njoftësi për të punësuar, por apeloj të ata që punësohen në qfar do mënyre që të shërbejnë mirë aty ku punojnë. Kryetari LDK-s Isa Mustafa ka deklaruar sot se tarifën ndaj mallrave serbe dhe bosnjake nuk po e paguajnë Serbia dhe Bosnia, por 100% po e paguan Kosova. Ai në një postim në Facebook shkruan se dialogu me Serbinë është shndruar në garë për t'ia treguar njëri tjetrit muskujt brenda koalicionit të brisht qeverisës, por edhe në instrument për të mbajtur pushtetin. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Avdulla Hoti deklaroi se marrveshja me Serbinë do të përfshijë normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve dhe asgjë më shumë. Andaj ai konsideron se duhet të arrihet në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe ligjet përkatëse. Një marrveshje e tillë nuk ka nevojë të shkojë në referendum, siç po paralajmëron shefi i PAN-it, veç nëse ai po planifikon korrigjimin e kufirit me këtë marrveshje. Le të jeti sinqert me qytetarë dhe pastaj të sheh vetë përgjigjen e tyre. Shkruan Hoti në Facebook. Këshilltari në kabinetin e kryeministrit Ramush Haradinaj Halil Matoshi ka reaguar pas protestave të fundit në Beograd kundër presidentit Aleksandar Vučić, duke thënë se thirrjet e këtij të fundit drejtuar serbëve të Kosovës për të shkuar në Beograd në mbrojtje të tij nga opozita janë vazhdimsi e politikës së Slobodan Miloševićit. Protestat e opozitës në Serbi janë çështje e brendshme e shtetit serb, ndërsa serbët kosovar duhet të ndërtojnë jetët e tyre të patrazuar nga askush në Republikën e Kosovës dhe i kontribuajnë demokratizimit të shoqërisë kosovare. Prishtina zyrtare, institucionet e Kosovës u garantojnë serbëve të Kosovës një të sotme të sigurt dhe ardhmëri prosperuese këtu në shtëpin ton të përbashkët. Qytetarët e Kosovës të komunitetit serb duhet më në fund të vetëdijësohen politikisht dhe të shkëputën nga terri mesjetar. Ka shkruar postierash këshilltari në kabinetin e kryeministrit Ramush Haradinaj Halil Matoshi. Ju falenderojmë për momentin dhe ju kujtojmë edhe një herë portalin tonë rtv21.tv. Mirëmbrëmje.